Gjykata e Tiranës ka ndihmuar Edmond Gashin, mjekun që ne e pa më herët teksa hynte dhe u shmang pyetjes së gazetarëve, të largohet nga dera e pasme atje ku kalojnë vetëm gjyqtarët edhe prokurorët pikërisht me qëllim për t'i shmangur gazetarët. Ja tek është edhe momenti dhe largohet edhe me vrap mjeku Gashi, pra nga salla e gjyqit në gjykatën e Tiranës është larguar me vrap nga dera e pasme që t'i shpëtoj gazetarëve.